Dy deputetet e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku dhe Emilia Koliqi, kanë parashtruar argumentat të tjera pranë gjykatës kushtetuese në lidhje me padinë depozituar nga grupi parlamentar i kësaj force politike, e cila kundërshton vendosjen e taksës së profesioneve të lira. Duke cilësuar antikushtetuese, Tabaku tha se vendosja e kësaj takse ka provokuar mbylljen e bizneseve në vend dhe zhvendosjen e Shqipërisë. Për këto arsye, deputeti e PD-s tha se do të vazhdojnë parashtrimin e fakteve të reja në koordinim edhe me grupet e interesit të cilat kanë depozituar padinë në gjykatën kushtetuese. Nga njoftimi dhe nga momenti që u miratua ky ligj, janë pothuajse 11,000 biznese të cilat janë pezulluar. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti janë pothuajse 3,600 biznese që janë pezulluar. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ky ligj, përveç se është i padrejtë, përveç se diferencon profesionet e lira, shtresën e mesme, për të paguar një tatim më të lartë se të gjithë profesionet e tjera dhe të gjitha bizneset e tjera, nga ana tjetër ka krijuar edhe problematik në zbatimin e tij, duke rezultuar me mbylljen e bizneseve. Tabaku nuk la pa komentuar edhe deklaratat e Fondit Monetar Ndërkombëtar, duke thënë se heqja e përjashtimeve nga sistemi duhet të nisë nga ato biznese që e rëndojnë më shumë buxhetin e shtetit.